Ndërtimi i UNAZ-s së jashtme të Tiranës është e vetmja rrugë e re që pritet të nisë ndërtimin nga viti i ardhshëm. Rruga 22 kilometra e gjatë që lidh Kasharin, Vajçarin dhe Mulletin do të kushtojë 110 milion euro, me paratë që do të financohen nga Bersh. Ky fundi do të japë edhe 50 milion euro të tjera për rehabilitimin e urave të amortizuara ndër vite. Në buxhetin 2023, të gjitha rrugët e tjera me financim të jashtëm dhe të brendshëm janë ato që kanë nisur ndër vite, dhe shumica e tyre do të përfundojnë në 2024 apo 2025-ën. Disa prej tyre janë UNAZ-a e Tiranës, rruga Korçë-Ersek, rruga Qukës Qafploç, tuneli i Llogaras dhe Kardhiq-Delvin. Për këto dhe të tjerat që financohen nga qeveria, nga buxheti i Ministrisë së Infrastrukturës pritet të dalin rreth 100 milion euro. Ndërkohë, për vitin në vazhdim janë të hapura edhe 4 kontrata koncesionare për ndërtimin e rrugës së Arbrit, rrugës Milot Morin, Orikum Dukat Porti Jahteve dhe ndërtimin e rrugës Milot Baldren. Fondi vjetor i qeverisë për të gjitha këto kontrata llogaritet 40 milion euro.